Paqen ndaj këtyre institucioneve. Organizatat e shoqërisë civile ngritën shqetësime në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian për mungesë transparence në procesin ligjvënës të kuvendit, por edhe nga ana e organeve të reja të drejtësisë. Shqetësimi u ngrit nga Rida Skëndaj në emër të Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Rëndësi për organizatat e shoqërisë civile që ofrojnë kontribute të tilla. Edhe në monitorimin e institucioneve drejtësisë, ka që këto gjetje dhe konkluzione, të cilat i bëhen me dije institucioneve, të jenë të paanshme dhe të tregojnë pavarësi. Të mirëpresësh gjetjet dhe konkluzionet e Komisionit Evropian dhe të tregosh një standard krejtësisht të ndryshëm, shpeshherë në raportet apo kritikat që ne shfaqim ndaj këtyre institucioneve, më duket diçka që nuk është normale dhe që tregon një klim pozitive bashkëpunimi edhe në respekt të lirisë organizimit ndaj organizatave të shoqërisë civile. I pranishëm në këtë mbledhje ishte edhe kreu i SPAK Altin Dumani. Ai u pyet nga deputetja demokrate Jorida Tabaku në lidhje me korrigjimet që mund të bëhen në legjislacionin për prokurime publike për të luftuar korrupsionin. Dumani tha se më shumë se sa legjislacioni, aktet korruptive që kanë dalë nga analizat e vendimeve të gjykatave lidhen me zgjedhjet e individëve për të mos respektuar legjislacionin.